Atmosfera e festave të fund vitit ndihet në të gjitha rrugët dhe sheshet e qytetit të Lezhës. Sheshi Gjergj Kastrioti Skënderbeu është veshur i tëri me dekorin e festave. Bashkia Lezhë po punon prej ditësh për të sjellë këtë pamje surprizuese tej pritshmërive të qytetarëve. Voglushët e kopshteve dhe fëmijët e qendrës kulturore Gjergj Lacaj performuan me këngët, recitimet e kërcimet e tyre festive. Kreu i bashkisë Pierre Andreu përshëndeti qytetarët në shesh duke i uruar çdo familje lezhjane gëzuar festat e Krishtlindjeve dhe vitit të ri 2023 me më shumë mirësi, mirëkuptim, shëndet e jetë më të mirë. Me pas Andreu, bashkë me fëmijët ndezën dritat e pemës së Krishtlindjeve dhe vitit të ri, ku fishek zjarret pushtuan qiellet.